Përshëndetje të nderuar shikues në një tjetër emision të kuzhinës shqiptare këtu në Kosovë, emisionin këto të përgatitura Enkas për TRT Avaz në Turqi. Edhe sonte, si çdo emision tjetër, do sillem tek ju një nga gatimet tradicionale shqiptare. Sonte do të jemi sërish në një bisedë me kuzhinierin Fazli Vetaj, i cili do të gatuan sonte për ju një tjetër specialitet tradicional shqiptar. Se çfarë ka zgjedhur të përgatit sonte, si përgatitje gjella, cila do t'jen procedura që do t'ndjekim produktet për këtë gatim, do t'na tregoj në vazhdim të emisionit vet kuzhinieri ynë. Për sonte kemi programin me brin viqit. Brin të viqit. Edhe kotlet të viqit, për me qësej kotlet nuk kemi të përgatit sot, sonte vetëm me brin e kemi. Brin të viqit janë gjaja ma shishme si ekzistan një fjalë, se çdo mish më i mirë është i brinjve. Po. Brit thjesht blehen të viqit, edhe hidhen një qik vaj ullirit, një qik kryp, pak qep, një spes linjet një gjysore apo një orë, mbulon, edhe i përgatisën për zgarë. Po mirë është të me përgatisën zgarën me prush, se prushë nuk po mund me zëvendësua si gjë, një fjalë. Po. Përse ne sonte kemi pikrisht skarën me prush? E kemi këtu edhe gjakun ku kemi vetëm për mish e kemi përgatitur këtu për prush. Edhe të dashur shikues edhe vet ambienti siç po e shihni keni rastin të shihni është një ambient tradicional shqiptar, në cilin edhe do të gatuajmë një nga specialitetet tradicionale shqiptare. Ky mish i bëhet me gjëra të thjeshta, duhet pak sallat, djathë bardhë, edhe da erza mi vu këtu vaj ullirit, një tra hudhër, një tra viget, edhe mas mrami tuj pjek, tuj lyj ka pak tuja hedhë një parë. Do të para prakisht është dashur të pritet mishe? Pa, hodhë duhet, se këto duhet të hodhë një pref, nuk ka nevoj trashe, se nuk pishet mirë, dhe kështu ka, kjo është normal, është e prejme. Pa. Edhe edhe erzat bashkë me vajnë e rrirë, përgatitën para prakisht. Përgatitën para prakisht, mandej të i pjek, të i të i aushtu. Si mbas nevojës, ashtu që ka dhe pak hudhër. Po mirë është klientit me pyt, a dëni me hudhër a pa hudhër. Të i është një problem, se dikush e dënë hudhër, dikush nuk e dënë. Ta është të cilë e ka të shijin e veshtë, që mujmi të fillu edhe me pjek. Do të fillojmë edhe me përgatitjen e brinjve të viqit, një nga specialitetet më të njohura shqiptare. Këtu në emision të përgatitura Enkas për TRT Avaz. Ne fillojmë, zotit fillojmë. Fillojmë. Edhe brinjt gjithmonë thash më herët janë më të mira se sa bifteki apo dikush tjetër prej pjesëve të mishit. Brinjt janë shumë kvalitet se e kanë atë shijen speciale të vetën. Fillojmë avash avash, zgara është e pastrume, e më pastrume ma herët, shtë që dashu shikues, pëndishnjeve procedurën e renditjes së mishit të viqit me brinj në skarë të prushit. Sa ko ka zgjat pregaditja faza? Pregaditja kësajna është mirë është me ditë, se dikush brit nuk është mirë mi pjekë shumë, për dikush e ka qefë mi tha te, për paja nuk ka efekt, nuk ka vlerë, brit duhet shumë pak mi pjekë, ashtu që e ka të shijin e vetë ma kvalitet dhe sa një pjekëve normali, asë shumë, asë pak. Sa do të gjatë gjithë procedura dhe rinë fërë? Kjo procedurë mund gjatë adatë ma shumë të 7-8 minuta, 10 minuta. Për 3 persona. Si që kemi tanë edhe më partë të dashur shikues, ushqime tradicionale shqiptare kanë një veqëri, ato gatuhen shumë letë dhe shumë shpejt. Mjafton të keni produktet. Edhe të shishme. Gjithat, pa dyshime edhe të shishme. Edhe mishin e kemi të mirë të vendit, ashtu që s'kemi asë problem. Produktet vendore gjithmonë janë më të mirat. Teksa, zoti Fazli, kuzhinieri ynë po rendit të mishin, vrejnë se në pjatë ka mbetur, do të nuk hidhen specat edhe qepët. Më një hedhë pa më vonë. Digjen toa, ma mirë hiq nuk hidhen do. Pa mujë me largu farë, këtë pjatë. Nuk në e në punë.
Të filloj me përgatit këtë, për shumë hedhëm vaj u lirit, hedhëm, mi se këmë përgatit, një thalë pudër, e qërojmë, edhe kështë që shumë pak. Mjafton një thalë për? Duhet pak ma tepër për këtë radhë. Nuk përqesim shumë se... Sa përdorët këllë e ushqimi tek ne? Për përdorët... Sa kërkohet? Kërkohet, ma shumë kërkohet. Kjo... Si sa... Për shemëll të të na ma shumë të e përdorën shumë restorante. Biftek, ramstek, ku të shkoj që kënë njëjtë? Biftek, ramstek, biftek, ramstek, si brinjë pashtë ma... Ma problem, si ju dugut nuk e di edhe kotleta të viqe, dhe më shonë bërzolla i thot Shqip. Shto që... A me ndoni se lojët e mishrave në për restorante tashma di e që edhe qytetarët po i vizitojnë mjaftë shpesh, është për një gjë e modës, po i mbënohet edhe shia? Shia i mbënohet normal, po disa du të më di disa restorante. Unë për veti nuk e preferoj bifteko në ramsteko, unë preferoj bri viqet, kotlete, si gjane... Ma speciale. Ma tralla. Pa, ma dvicit ma te përpunaj edhe të kingjit më në banu, më bëjt kingjit o speciale dhe ajo, e tjera, e tjera, kështu me rallë. Ju tha që skara me prush është... Shumë më kvalitet si me gaz, se as i gjanë akoma se ka zëvënsuë prushin. Dhe me sot, gjithë të preferojnë prushin, këjtë bota, ku të shkonë. E kanë gjithmonë reklamën matë edhe ma shije matë forë si prushi s'ka si gjohë matë mirë. Dhe të të ishtane dhe shije ushimi? Pa, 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 po ishtane. Piqe të vashavash në atë procedurën e vetë. Kemi thënë që brinë të viqit, përgatitja e brinëve të viqit është diçka mjaftë të përhapur në vendin tonë, ande edhe quajmë ushim tradicional shqiptar. Jo gjithçka është pike shqiptare, e dim që edhe ushqimi edhe tradita ushqimit është ndikuar kohë më parë nga shtetet tjera, e besoj kemi një tradit ushqimi paksa të ngjashme edhe me juve të ndërruar shikues në Turqi, andaj nuk besoj që ju duke diçka e jashtëzakonshme, megjithatë po flasim pikrisht për brinjt e viqit. Çka mund na tregoni më shumë, si ka filluar me u përdor pikrisht në vendin tonë, zoti Fazlim? Tani është një periudhë se çdo kush kërkon cilësi më të madhe, edhe nuk është më ajo për me hangër vetëm mish, por don cilësia. Cilësia është me brim, me kësi gjane. Edhe për ata i lipin më tepër. Po gjithmonë viqit është më se bifteki, ramsteki, si thuhet, filete kundër filete, ato janë të lopë, se janë kësi gjane trashë, ashtu që kush shumë pak i përdurin. Edhe nuk është ai kvalitet sa është kjo. Shqiptarët njihen si kërkues të shijeve më të mira, andaj edhe për juve të nderuar shikues, jemi duke përgatitur disa nga shijet më të veçanta që mund t'i gjeni në kuzhinën tonë shqiptare. Ju rikujtoj që jeni në shoqëri me emisionin Kuzhina Shqiptare, të emisionit përgatitura për TRT Avaz, ndërkohë që ju po ndiqni edhe zotin kuzhinier duke përgatitur për ju edhe brinjët e viqit, ato po fërgohen, nëse mund të fërgohen, apo jo? Po skuqe në skarë të prushit. Ndërkohë që po ndiqni një kuzhinierin, zotin Fazli, duke përgatitur brinjt e viqit në skarën e prushit, duke u skuqur, unë rikujtoj të ndëruar shikues që jeni në shoqëri me emisionin Kuzhina Shqiptare, emisionet përgatitura Enkas për TRT Avaz dhe për shikuesit në shtetin e Turqisë. A janë gati? Edhe pak, tash me erëzat fillun, tash erëzat dhe merë ato erëzat e veta, edhe një... Edhe ishtë në shije? Edhe një fashije ishtë në ma të tje, ma ndena. Kush dënë pikante, mund mi hellë kemë edhe pikante, dikush e dënë... Nëse dënë pikante, ishtojnë, qka? Ka specte, të fërgum, ka lanëgjët ndryshme të specit, ka kështu që
Po ato mas mjetin të tavolinë, kur të hel aty, hel sa dën, nëse dën, jashton atë. Zoti Vazhi, shien... unë është mendimi im, ju i pëlqen gjërat pikante apo jo? Pikante se është ku ka borë, ku është bjesh, duhet pikante më hangër, më tepër. Atër, ka shumë shqiptarë që preferojnë ushqimet pikante, a është kjo një veti e gjithë shqiptarëve, një kërkesë të ushqim? Jo, nuk do me thonë, gjithë po e kanë vrejtë si ka shije dhe tjep për eks për me hangër më tepër dhe ma pa problema është ku kanë spesin pikante të do me thonë. Nëse i dërën pikantët, dërën shumë gjanë, ma mirë është. Njetë. Gjithësi, gjërat pikante shtojnë oreksin, atër nuk është që ua preferojmë shumë vajzave cilat kujdesën për vijen e tyre trupit. Ta, shumë, o, për shumë gjanë. Pikantja është shumë, ka efekte shumë të mëdha. Besoj që ka mënyra tjera të përgatitjes së brimve të viçit, apo jo? Ka në furë, kemi edhe furën aty, nëse është nevoja. Ka gjëzime mund bëhen, ka variantin ndryshme, por varianti më i mirë është i zgarës me qmyrën, me prushnin fjalë. Po. Kjo zgjidhje dhe më shpejtë dhe më e shishme. Për ndryshe, brinjtë e viçit në skar janë një metode përgatitjes së shqiptarëve të këtij ushqimi. E teksa po flasim për ushqimin, duhet të cekim që si ushqimi, si tradita dhe gjitha këto janë të ndikuara me doemose dhe nga shtete tjera. Gjithsesi, shija e ushqimit tek shqiptarët është pothuajse e njëjtë me shijen e ushqimit pikrisht në Turqi. A mendoni ashtu, a pajtoni? Mendojmë se ashtu është njëjta. Nuk e di në Turqi, ka kohë kom qenë edhe. A keni dikën në Turqi? Kam ca shok në Izmir atje, në sindikati mi taku, kërkojnë shpesh për me shku, po nuk më pas ko me shku është që. A tërkeni rastin? Besaj se do të shkoj. Që do të shkoni, prit një vizitën e Zotit Fazli. Mund edhe t'i përshëndes një ata, t'i përshëndetje për gjithë mi të Zotit Fazli. Unë uroj që ata për ju ndjekin në këto momente. Ma mutin e kryetarën e sindikatë, e përshëndes nëse ndëgjë, nëse muj me asi. Të utën nga Shqipëria, se është e martuar në Shqipëri atje, për kthyesja tyne. Kështu që më kanë në përshtype edhe më kanë detyruar të shkoj një herë, se kanë qenë te unë një herë dhe shpesh herë më lidhni, më thrasin, dhe patjetër do të shkoj një ditë. Patjetër një ditë do të shkojmë të gjithë, është një vend që më do të mos, të paktën ne shqiptarët mendojmë kështu për Turqinë, që më do të mos duhet të shkosh të paktën ta vizitosh një herë, kështu që shikues të TRT-s, njerës të Turqis, mund të aprisni edhe gjithë stafin realizator të këti emisioni, cilët me të vërtet kam bërë një pun të mundimshëm për të realizuar emisionin dhe për të sjellur tek ju, për të parë dhe si gatuajnë shqiptarët. Kam bërë 20 vjetë, si s'kum qenë, kum qenë disa herë, po tani... Qëfar përshtypje keni për Turqin? Shumë mirë, dhe thonë shumë ka ndryshime, shumë të mlaja, minë gjithë po presë me shku një herë, se kum qenë shumë vendën Turqi, i kum lënë mazdore, se di se pse, nuk um, po tash nëse dal të parën vendet që e në Turqi. Bile dhe të rria një javë, dikum, shto që... Urojmë tjetë, ashtu dhe të kaloni sa më mirë. Dhe të vizitoj. A keni ndo një specialitet që e gatuani që e keni mësuar në Turqi? Për të rrisa ne po ju cilim shikuesve në Turqi metodat edhe specialitetet shqiptare, cilat nga specialitetet turke i njifni? Unë, si më interesojnë të turke, me këto pecë si bëjnë të do lamagjon, thirën, do tjera, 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 do specialitete, dënere, këto, si njifën. Ato janë shumë të mira, ato i pëlqej, për shumë edhe në Itali, kur ti shof, shkoj aty u shqena, po edhe në Zvicra, po në Francë, po pamëra, po se shku t'jo me një shtetë, si ti shof dënere, që shkoj afrona, di si është një, si më pëlqej një shije, edhe vetëm aty dali i knasë një fjallë, se si tërkund nuk më pëlqej. Përveç të peshku, nëse shkojnë në restoran peshku dhe o krejt tjetët, dhe ka ndryshim dalon me këto ushqime tjera. Mishi, në fakt, brinjë të viqit, bërë një gabim të matë, brinjë të viqit të dash u shikua si janë duke u skuqur këtu në skarën e prushit, këtu në një ambient tradicional shqiptar. Sa
kërkohet ndër shqiptar kë ushqim, zoti Fazlin? Nuk... Më varet, më shumë kërkohet kur të vinë tavolinët si ulen, ma gjatë dhe të rinë dhe kështu që ata përësisin gjane ma... ma dëfate si pëlqen edhe ma shumë të kërkohen brinjtë, kotletet, apo brzollet, si thunë, ryshe se ka shumë... që sa biftek e ramsek e këto. Êshtë po tuaj që gati, apo jo? Mujme të thëmë që është gati, po na mujme edhe pak që... A do të vazhdojmë me lymë e erëzat, edhe pa, me pajnë... Po, edhe një herë dhe t'i varë. Lymë, para funit, që s'ka nevojë raqë. Tashma e patë është hera e dy që zoti Fazli brinjtë e pjekur në skar është duke i lyer, temi i lyer, termat e gatimit me të vërtet i kam pak të mangëta, me salzën që ka përgatitur, me vaj liri dhe me erëza tjera, apo jo? Pa. Edhe hudra i cila mund të shtohet, hudra mund të shtohet. Magdanozë tjera gjane ka mendat gjithët, limone... E përgatit një vetë? Pa, pa, to vetë përgatitin. To nuk është interesant të merë të gashme, se askush nuk... Ato të gashme janë për gjanë tjera, për shpejtë, kështu, në restoran shumë gjanë duhet në përgatit vetë. Ma mirë, ma kvalitet, del, si sa të gashme të përmë marë. Kush i përgatit vetë, si ka ma mirë i del. Punë, ma kvalitete, ku dijem. Se çdo restorante ka shijin e vetë një fjallë, aji... Po, murëm gjithë gashët, dhe më thonë gjithë monë është një shije, nuk dalën gjallë. Nuk provën diçka tre. Ajo që ka po ma bitë mu është me aqë pak gaca, që myri, dhe aqë shpejt u poqën. A po, viqë i ka kështu, pra ta preferohet viqët. A është loj i mishit aji që... Po, a viqët nuk danë shumë moshë, edhe... Po nëse dikush nga shikuesit që po na ndjek provon të gatuaj pikrisht brim viçi dhe në shtëpinë nuk ka një skuar me qymyr. Si do ta realizojmë? Brit e viçet bën edhe në fërtezë. Me gaz, bën me korant fërtezën, i ven aty pak vaj, pak diçka ashtu edhe i pjek. Avash, avash, edhe në vaj piqet nuk ka problem. Edhe në furrë, sa më herët piqet. Furt shpije. Pa. Edhe... Shumë variante, nuk është... Nuk do me thënë kjo shumë letë. Po që nuk do t'a fitojnë shije në skarës... Pa ja, këtë shije nuk e ka. Shije, kjo është tjetër shije, ndryshon... Si thohet një fjallë popullore... Sanata me ditë. Për ushë i ka... Ata vetër. A ka kohë që e gatuani këtë specialitet? Po, mu e mi thënë gjithë. Mas pare këte, disa anë kohën, se kërkujnë mësu me bifteka me gja, shu pëlqenë të fillim, por kur të përvojnë atërë ma, vetëm me këtë... Nuk e ndronë. Nuk e ndronë, thëtë shia, nuk i pasëm ditë dhe shia që atë, po duka njeri mi përvu shumë gjana për më ra derin atë... Të duhurën. Duhurën si i pëlqenë njeri jokë. Sot nuk është interesant sasia, cilësia është gjithmonë. Cilësia vlenë. Nëse do të bënim një listë prej ushqimeve më të mira është shqiptare, cile nga ushqime do të vendosim të pare? Paj, ga në zgare, më ndonë apo zire? Në përgjithësi. Po tava është aja pikante, si thash aja shkojnë me çdo gjanë, dyta... Mishin e viqit, du në përdërë. Më ndaj vjen peshko, e më ratë të tjera. Po, mishin e viqit është edhe i kingjit është ma... ma i përferushëm, besojnë në këtë botën, një vetëm këtë të natë.
si i preferojmë edhe nuk i domton njerëzit as, nuk i shnosh as. Edhe shijin e ka shumë të mirë. Dhe me thënë gjithë, unë mendoj si për hargju parët duhet me ble mish dviqit. Mas me ble të tërmish. I grimi, i laj, i ka, po nuk është aq. Këto qofte e këto është ka janë. Këto nuk... Ato janë gjanët shpeta, si jetë në rrugë për shemë, dhe dishka sa për me, si... Besoj nuk e një adhuru e zushimet shpeta. Ja. Nuk është aq. Kur tullit njerit duhet më hull me hangër, me pi diçka, me ndajt, ashtu që. Ta marrëm një pijat më të madhe, tash për me u mishën se duhet me... Asi? Të dashur shikues, ju rikujtoj që jeni në shoqëri me emisionet Kuzhina Shqiptare, emisionet cilat po përgatite në Kosovë për të sjellur tek ju të nderuar shikues për mes kanalit të TRT Avaz në Turqi. Dashë shikues, edhe njerë ju rikujtojmë që jeni shoqëri me emisionin Kuzhina Shqiptare, emisionin cilat po i përgatisim posaçërisht për ju të dashur shikues të kanalit TRT Avaz në Turqi. Ju jeni duke ndjekur procedurën e përgatitjes së një nga gatimeve speciale tradicionale shqiptare. E sot zoti Fazli për ju kuzhinieri ynë ka zgjedhur të gatuaj brin viçi. O, to, pa tjetër. A, të është më që kanë skuqë. Të është mund t'i vejmë në përpijata. Edhe, muj me vazhdu mi përvu. Qëpar shi e kanë salatën e kemë këtu, mishin këtu, djathin, e vejmë tavullin. Edhe vazhdojmë. Me shim. Shumë shpejtu, po. Kaq, procedura e përgatitjes. Një falënderit për sante. Zgarës. Falënderit zgarës. Dua shikue se kemi arritur pëtuaj se në fund të emisionit, është kjo pjesa ku ne edhe shijojmë gjithë qka që ka përgatit për ne sonte, kuzhinieri ynë cilin e falenderojmë edhe njëherë për mikpritjen e ti dhe për gatishmërin e ti për gatuar për ne sonte edhe për ju të ndërua shikue. Ju rikujtoj që keni qenë shoqëri me emisionin e përgatitur për TRT Avaz, është emisioni Kuzhina Shqiptare. Emision në të cilin e sjellim si çdo ditë tjetër, edhe sot gatimet më speciale, tradicionale shqiptare. Sot për ju, zoti Fazliu ka përgatitur edhe brin viçi, e ne edhe e fillojmë me shijimin e gatimit. Besoj si ka më pëlqy? Besoj edhe unë, nuk jam zhgënjur ndonjëherë prej gatimeve tua. Ashtu, bravo, të qoftë, kom qenë vetëm të keni oreks. Ka peruni me qenë e fuqishme. Të fillojmë vrata, përvojmë që apom deri me tani. Mund duku që mirë. Ma shumë tjerëve për qenë që saj se i bën vetë, po. Besaj se i mirë është. Ja, me të vërte që i ka më rëpërushme. Është abishme pëse nuk preferohet, nuk preferohet në fakt brin të viqit më shumë se sa... Gabim, ja preferohet, bro. Varët, nuk i has në për ku restorantet si majnë brin, se ka restorant vetëm brin viqit majnë. Ve që edhe unë kam di mund këtë katim, të djati. Allo, të qoftë, pa të shkëshin dorës, ma? Do të provoj të gatuaj edhe unë për ju të ndërua shikues. Shpresoj të mësoni deri në fund të emisioneve. E nëse jeni shikues të rregull të emisionit Kuzhina Tradicionale Shqiptare, besoj deri në fund të këtij cikli emisionesh do të dimi kuzhinier të zot. Për ta lëm kuzhinën maje menaxhoj. Do të provoj. Shija është me të vërtetë e mrekullueshme, ju lumshi në dorë zoti Fazli. Edhe njerë, faleminderit që keni mundësu realizimin edhe të këti emisioni, pikrisht në konakun të uj, edhe keni qeni gatshëm të gatuani për shqipë. Pa jem dytyru, mësë që da restoran duhet me pa di shka, me dhe një kontribut me... Jemi dhe një kontribut jashtë zakonëshme, gjithë të si. Me tërgu që ka.
gati. Dashur shikues, keni ndjekur me ne sonte emisionin Kuzhina Shqiptare. Emisionin sotëm ka pasur të ftuar zote Fazli Fetahun, një nga kuzhinierët më të njohur të ushqimeve tradicionale shqiptare, i cili sonte për ju dhe për ne ka gatuar specialitetin e brinjve të viçit. Ne falenderojmë të gjithë juve që qëndruat shoqëri me emisionin ton, si dhe juftojmë që ndroni edhe me emisionin të radhës. Gjithsesi ne ju përshëndesim shumë kudo që po na shikoni, përshëndesim edhe kanalin TRT Avaz, i cili ka mësuar realizimin e këtyre emisioneve dhe lidhjen ton me ju të nderuar shikues. Miru takofshim në emision të radhës. Hajzuar. A, zërdo, së të me të bërë në rikë.